që përpara që të shkoj rrëke dhe ne t'i flasim, dhe t'i flasim sa më shumë për çdo gjë e vazhdimisht, dhe jo ta lëmë në këtë moshë, që truri të flerë dhe jo të fleri të zgjohet të, dhe, dhe më keq akoma, të trulloset, të çoroditet para ekranit, para televizorit. Fëmijët kanë një dëshirë të madhe të shikojnë, sepse ekrani është gjë më madhe. Të tërheqës elektrizues, ka ngjyra, ka si ai diktatori që bombardon në fillim, ashtu bombardon dhe ekrani, me ngjyra, me figura, me gjëra të bukura, që e çorodisin fëmijët e vogël. Fëmija e vogël në këtë moshë ka nevojë për eksperienca. Pra gjëja e parë që duhet të bëjmë është kjo. Pastaj të vëmë më re që fëmija 5 muaj, 6 muaj, na qesh si reagon, që 4 muaj. Tu fillon pra shenjat e para. 4 muaj, si reagon me ne, me përplasjen e duarve, me kur i afrohemi, a na ndjen, a rrotullon sytë të na shikoj. Kur i vendosim një lodë përpara. Dhe kur vete 7 muaj, 8 muaj, a e kthen kokën nga i vjen emri, sepse po ta trasim, bledi, ai do ta kthej kokën, bledi, po vjetre, në këto momenti këta nuk e kthejnë kokën. Dhe një vjetë që dalë fjale parë. Pra që të vijë fjale e parë, duhet gjithë kjo aktivitet dhe të mos presim, dhe të mos presim fjalen e parë të vijë kështu, të vijë direkt pa pasur këto aktivitetet e tjera. Pa pasur këto aktivitete, pra deri një vjetë që shumë e rëndësishme. Pra deri në një vjeç fëmijët një duhet të kthejnë kokën kur ne i thrasim në emër. Duhet të kthejnë kokën kur u thrasim në emër. Duhet të buzëqeshi kashi veprimeve që bëjmë ne. Duhet të kapi me një dorë me dy duar, të ketë eksperiencat e të prekurit, e të hedhurit, e të marrurit. Duhet të ulet në tokë, të vejë këmba doras te objektet që i rrethojnë dhe pastaj të emërtojë këto objekte më vonë të gjitha dhe pastaj të fillojë foljet ra eli bëri. Do një belbëzim besoj brenda një vjeç, muajt e parë. Po, patjetër, patjetër ka vlerësohen në fillojnë belbëzime mama, baba, dada. Fjala e parë që vjen mama, baba, sepse është fjala më, është janë fjalët më të thjeshta për tu përdor. Janë më të thjeshta. Edhe mama, po thua mama, është njësoj sikur thith gjirin, mama, baba, sikur shtyn. Janë fjalët më të thjeshta dhe fjalët që pothuajse në gjithë gjuhët e botës janë të njëjta. Qartë. Dhe pastaj fillon fëmija aty përdor edhe më vonë, 14 muaj, 15 përdor dada. Po dadaja është një fjali që duat të dalë. Është si fjali. Ose është fjala e përdorur shpesh nga... Pit, pap. Prindrit. Prap, pit, okay. Prap. Herën e kaluar, na treguat që kur arrin fëmija të përdori fjallën prap, ka shumë kuptim. Do zhvillohet. Pra fjalla prap, që ka shumë rëndësishme. Pasaj më vonë vjen akoma, atoma, thonë fëmija, atoma. Vjen pasaj, vjen fjalli e parë, doli babi, doli mami, dua, vjen të 2 vjeqë, dua, nuk dua më. Pasaj e fillon, dua, nuk dua, etse dërsa vete pasaj të apër 3 vjeqë, thotë unë nuk dua. Del unë. Të fjalë fëmija u bë, po doli unë në 3 vjeqë. Besoj se... Unë vetën e ti, në ndanë nga njërës dhe ti. Të mosha 3 vjeqë, se dhe në moshën 3 vjeqë kam përshtypjen që përdorin emrin e tyre. Emrin e tyre, shumë... pasaj përdorin unë. Po kjo një nga përdorim, zgjatja e përdorimit e emrin e tyre, mi moshën, mbi 3 vjeqë, 4 vjeqë është shenja autizmi. Zgjatja e përdorimit të dhe një? Të përdorimit të emrit, po? Pra që nuk përdor unë, po fillon dhe përdor ende. Niki nuk do fjalë po përdorim se supozojmë as një fëmijë. Pra, nuk thotë unë nuk dua, por përdorim në vetë. Mbi 3 vjeç bëhet një shenjë autizmit që duhet parë.